Skuadra e trajnerit Bylbyl Sokoli pas fitores prej 3-0 kundër Vllaznimit ka hyrë fuqishëm në garë për titull, pasi tani elektricistët janë vetëm 3 pikë larg kreut të Raiffeisen Superligës. Pas një pjesë të parë pa gola ku dominuan vendësit, në të dytën Keku arrin të shfrytëzoj rastet e krijuara dhe të argëtoj pikët maksimale. Ishte Berat Grabovci që shënoi golin e parë në minutën e 62. Pas tij në skenë doli mbrojtësi Naim Kodraliu që realizoi dy herë radhazi, së pari në minutën e 66 e pastaj në të 70-ën për të vendosur rezultatin përfundimtar. Keku 3, Vllaznimi 0. Me 41 pikë të buara, Keku tani pozicionohet në vendin e dytë në tabelë, ndërsa Vllaznimi vazhdon të mbetet poshtë tabelës me 25 pikë dhe vendin e 11.